Në 30 korrik, policia bashkiake nisi aksionin për pastrimin e trotuareve nga tregjet në natyrë, të cilat shpeshherë kanë qenë pjesë e problematikave të ngritura nga Star Plus. Kemi filluar në zonën e Rusit, në rotondën në hyjmet e qytetit në Dobraç dhe do të vazhdojmë në zonat tjera ku ka probleme me hapësirat publike. Në këtë rast gjej rastin të bëj apel gjithë qytetarëve dhe tregtarëve ambulant që të solidarizohen me policinë bashkiake për lirimin e hapësirave publike. Por sot situata është e tillë. Tregjet kanë zënë çdo hapësirë publike, duke I hequr çdo të drejtë qytetarëve. Megjithatë, nuk mund të mohohet që shumë nisma janë ndërmarrë për të përmirësuar këtë situatë, ku duket se për të bindur tregtarët ambulant, nuk mjaftojnë as vendimet e Këshillit të Bashkisë së Shkodrës.